14 shtator pati një pozicionim të qartë të ndërmjetësit kundër Kosovës në përgjithësi dhe kundër marrëveshjes bazike në veçanti. Nuk mendoj që këto gjëra zgjidhen me trysni e me përmendje pasojash, ndoshta edhe sanksionesh të shtetit ma demokratik edhe ma progresist në Ballkanin Perëndimor. Kryeministri Albin Kurti ndodhet në një tavolinë me tre kundërshtar, pavarësisht se dy janë nga Bashkimi Evropian, ndërsa presidenti serb Vučić dije se çfarë loje luan. Përfaqësuesit e BE-s janë bërë edhe dhe Lajçak, që vin nga Spanja dhe Slovenia, dy vende që nuk e njohin zyrtarisht pavarësinë e Kosovës. Pra, Albin Kurti është përballë tre vetave që nuk e njohin Kosovën. Zemërimi i kryeministrit të Kosovës Albin Kurti me ndërmjetësuesit evropian të bisedimeve me Serbinë është plotësisht i arsyeshëm, thot për Radion Europa e Lirë Leon Hartwell, bashkëpunëtor i lartë në shkollën e Londrës për ekonomi dhe shkencat politike. Nga këndvështrimi Kurti, thot ai, duket sikur Kosova i kërkohet t'i respektojë me ngul marrëveshjet e ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian, e ndërsa Serbia, e cila nuk është zotuar për nënshkrimin dhe ratifikimin e ndonjë marrëveshje të tillë, mund të zgjedh çfarë të dojë. Në atë takim, Kurti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić nuk u pajtuan për hapat që duhen të ndërmarrin për zbatimin e marrëveshjes bazë për normalizimin e marrëdhënieve arritur në Bruksel në muajin shkurt. Zyrtarët evropian ndërmjetësues të dialogut thanë se ishte Kurti ai që refuzoi propozimin e tyre për përmbushje të njëkohshme të detyrimeve që dalin nga kjo marrëveshje, ndërsa nga ana tjetër Aleksandar Vučić pranoi. Zemërimi i kryeministrit Kurti përqendrohet kryesisht në performancën e Josep Borrellit dhe të Lajçak, dy zyrtarëve më të shquar evropian të ngarkuar për ndërmjetësimin e dialogut Beograd-Prishtinë. Përveç trajtimit pa kujdes të dialogut për qasjet e tyre të pabarabarta, vlen të theksohet se Borrell dhe Lajçak vjen nga Spanja dhe Slovenia, dy vende që nuk e njohin zyrtarisht pavarësinë e Kosovës, thanë ndër të tjera Hartwell. E ndërsa për Afrim Hotin, profesori të drejtës ndërkombëtare në Universitetin e Prishtinës, mosbesimin nga Lajçak daton nga koha kur ai ishte ministri i punëve të jashtme të Slovakisë, një herë në periudhën 2009-2010 dhe pastaj 2012-2020. Dhe nga i post, kujton Hoti, Lajçak ka votuar kundër Kosovës në procesin e pranimit të saj në organizata ndërkombëtare. Hartwell thot se si Bashkimi Evropian ashtu dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës shihen si shpërblyese dhe akomoduese të regjimit të Vučić, ndërkohë që ndërmarrin vendime ndëshkuese ndaj Kosovës. Kosova është bërë subjekt i masave ndëshkuese nga Bashkimi Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, përfshirë pezullimin e fondeve të takimeve të nivelit të lartë, pasi e kanë fajsuar për tensionet e larta në veri të vendit. Kështu, ata kanë shkuar shumë larg me goditjen e të ardhmes së Kosovës. Në situatën cilën jemi, vlerësoj që nuk mund të shtrembrohen në gjykimin tim me asnjë hedhje e hirit syve. Ose do e zbatojmë marrëveshjen bazike në tërsin, në plotnin e saj, ose nuk mund zbatojmë vetëm ato që i do Serbia. Ne kemi besuar që kompromiset të cilët i formulon të Lajçaku jenë midis dy lloj propozimeve, të Kosovës dhe të Serbisë, por po del që kanë qenë vetëm deformimi propozimeve tona se Serbia s'ka dhënë propozim asnjëherë. Serbia veç në fillim vitit e ka lëshu një dokument kurzues mas pari asociacioni, vije kuqe e Serbis, edhe nuk është marrë me këtë punë. Paradoksalisht e ka bërë përfaqësues Lajçak. Situata në këtë zonë të banuar me shumicë serbe është acaruar në fund të majit, kur grupe serbësh lokal ka nisur protestat për të kundërshtuar vendosjen e kryetarëve shqiptar. E ndodhur kjo nën përcjelljen e policisë në zyrat e komunave në veri, shkruan edhe Radio Europa e Lirë. Shefi zyrës për Kosovën në qeverinë e Serbisë, Petar Petković, u shpreh se kryeministri i Kosovës Albin Kurti nuk i do bisedimet e as kompromis me Serbinë. Opozita në Kosovë vlerëson se masat që Bashkimi Evropian i ka ndërmarrë Kosovës e qesin vendin përkësisht kryeministrin Kurti në një pozitë më të pafavorshme. Sipas disa përfaqësuesve të Partisë Demokratike të Kosovës, shtekdalja do të ishte largimi i kësaj qeverie. Për herë të parë Kosova është e vetme në dialog kashi Serbisë, duke se qeveria e Kosovës sot nuk ka afër më asnjë aleat për konsultime paraprake, siç ka ndodhur gjithmonë në procese negociatore të Kosovës me Serbinë, shkroi Abdulla Hoti i Lidhjes Demokratike të Kosovës në Facebook pas raportimit të Kurtit para gazetarve. Edhe nuk dite një fjalë me tregu pse, qysh, çka don me arrit me këto veprime të cilat absolutisht jo që si kit bashkërënduara.
e që si kitë koordinuara me kërkon hiq, po i ke bo kryen veti dhe në kundërshtim me ato që ka i ke deklaru ma herët bashkë me gjithë partnerën ndërkombëtar. Pra me pak fjale, Kryeministri i Kosovës është në marrëdhënie të ftohta me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. E ndërsa nga Bashkimi Evropian kanë në tavolinë dy përfaqësues nga ku shtetet e tyre kanë luftuar njëjen e Kosovës. Me sa duket si prerë, kemi një Europë e cila e drejtë siç na bëri në vitin 1913, kur na coptoi tokat e kombit shqiptar. Ndaj nuk na ngelet gjë tjetër përveç se të ricitojmë vargjet e gjergëfishtës të lahutës së Malcisë. O Europë ti e motit, që i rebmojt e bese zotit, po a ky a është shenj një qytet nis, me nda tokë në Shqipnis. Editoriali Koha Jonë.